شفت مصطفى طلع ريزة ورمي له ولعب له شايف شو لعب له وشندية دي في الأمور ايوه فاتي أوليوضا سيغاليوضا الله يتعمل كبار سي مين فاهم دي شي بانو انترفيستن كاتور دبول سوش بروبلام E faleminderit që edhe je lajmëruar sonë poshtë edhe që ke shkuar në fanpage-in tamë, të falenderoj shumë edhe për informacionet edhe për gjitha. Edhe e mora vesh që ke qenë edhe në burg me fatën Ajrizin, me çfarë djali o kom fatu unë kështu në burg sa ke qenë me to. Asi djali mono sling nauma. Mono është me fjallë me përshkru. Sa ke mojtë burg me to, sa ke qenë bashkë? Në një vjetë e gjysë është. A ke jeni kon me një dhoma me një Ja, pavilas? me një ka. Me një ka. Me Pavilion dhe me një ka. Po, qysh ka qenë trajtimi i fatën Ajrizit në përbugje se kohet fundit ka posë edhe ajtë, dhe më thonë ankesa që nuk e kanë trajtu mirë, e kanë rejë. Po ja kanë pru punë në ati me ikë për së ta. Se i Qysh burgit... jenë konë, dhe më thonë, Burgit... flamur, qysh jenë konë si jelet me ta, se ti ke qenë edhe aty, ke popra. Që jelët janë konë veç dhe gardian që ju kanë tu, që kanë gjithë me maltretu kështë, më thotë ta, Delta Brava, sa që jenë me Moska, kanë mujtë i shkami bonë ato me Moska, se kështu për pa Moska ti, o ko problemi dollë për kore. Edhe i kanë bërë shumë pa drejta. Po shapo vlitë dhe biseda pa lidhje Ja dhe më kanë thonë propunë që nga... jo se ka vërë Rusin një, ka vërë Rusin një, ti e ke një si njeri. Cëla është e vërteta? Po në ma që e ka vëronë. Ja ka i ka fëtë motin për të urzë, edhe dokumentat janë edhe për qatë punë dhe nuk për gjyqyt edhe këtë senë. Po këtë janë për vagonë të shkatë në gjinje, e këtë ka këta farë gazetorë. Se stanë në të gjë, pëse nuk thanë në të gjë se ka vërë Rusin. Po ta shkurej që një edhe se ka vërë Rusin, pëse, po Se kënë në po të gjë. e si njeri se ka dhe me thonë edhe shumë dhe me thonë ka para gjykime që jo fatë në Arizi më më konë gjallë, jo e kam bërgu e Serbia, jo, qka po më ndën ti? Ti ke fol kohën e fundit me ta, ko që shumë, në të kumpo dhe për intervista. Po më fullë edhe jëmë zafit edhe këna net edhe... Onë me së të disha me thonë, 50-50 jëmë. Nështë të bivej në të shkive që... Ti e ke një fatunin dhe me thonë kështu se edhe për ofër, nga ofër. A me ndonë që ka qenë ajë trupi fatën e rizit, të e ditë edhe të e njoftë. Paj... Ata mujnë me nëjë që shdo shtrupin, a vede? Onë po thamë, ja ka i komplet, për i gjolla i si karonë që si bjen dhe rëkër. A bedem, ja qaj persen është. Normal, ma merë menja muhe, dhe kanë vrohë. Po. Ose karonë vitin vetë. A i Do. theke gjithë. Një Do. zemë që kam u largu për kësoj dhe jonë, a bedem. Kjo më një punë kam jaru vetë. A i këtë fjole ka përdu gjithë. Për një bisedë që mi qove mu të fatë, që ka të ka thonë bisedën e fundit, atë kujtuhet, o që ti ka thonë. Po,